Ashtu sikur se është tradit me rasin e festave, edhe këtë Kurban Bajram drejtuës të institucioneve, subjekteve politike, artista dhe intelektual vizituan sot Myftinin e Pukës për të shprehur urimet e tyre Myftiut Gëzim Kopani dhe gjithë komunitetit musliman të rrethit të Pukës me rasin e festës së Kurban Bajramit. Për mes në festave të cilët përsjedhe me save tona, urime tona, një kësisht të dohun pikërisht me këtë lumëtërim, të që këtese që me gjithë që e ka marë, i shpërë me gjithë zemë juve dhe gjithë ju tjerë dhe urimit më të përzame ta. E urej se shumë fest të tila i hamë me gëzimi lumëtëri. Fajnë njërës, i zonë shimë kamë. Të ngejt për jo, fëmë gëzime, gëzime për gjithë. Faleminderit për ftesën, gëzuar për shëndet. Inshallah, harmoni e begati në familje të uja, faleminderit. Gëzuar për shumë vjetë, Zotë jo dha shëtë të mërësi në familje, e pasi festa sa më të mora, sa më të gëzume, edhe shumë faleminderit për ftesën. Gëzuar për shumë vjetë. Faleminderit. Edhe për të dojë organizimesh, sëpse jo dhe që javim pak pozitiv qytetit para dhe ndërthur mes dy besime. Plonë, të, në disa herë këna njekë me vëmeni këtë takime të tuja, je për të përgëzu, edhe përgëzëg, dhe të rojë gjithë një arë. Qëta pa jurojmë gëzuar gjithë dy besimtarë musliman Kurban Bajramin, shpresojmë që sa ma shumë të kena bashkëpunime dhe kena sa ma ofër njëri tjetër për gjithë, si musliman si katolik. Urojmë më të mirën për besimtarë musliman, me që sot është dita e shënove të tyne, por për gjithë komunitetin popullan, marrësisht në familjet e tyre. Për gjithë mirë. Mirëdita. Gëzuar. Gëzuar një shtat mirë. Vazhdimisht veçanërisht në komunitetin e artistëve, kena pasur gjithë po një lidhje veçanërisht të në viteve që vjen në drejtim të këtij komuniteti në Rom, kena pasur lidhje shumë të ngushta, sepse edhe vetë feja islame është një fe e kulturës, një fe e dijes, që na ke vlerësu, na ke dashur. Ne na përpjekshim në të gjithë aktivitetet që ju zhvilloni, edhe zhvilloni aktivitetet të vazhdueshme, edhe me nivel. Na kena qenë prezant për të kontribu, qoftë me krijimtari, qoftë me këngë, qoftë me vallën, për të dhënë diçka të gëzueshme, harmonike, ashtu siç meriton edhe festat e ndryshme fetare. Atëherë në këtë rastin t'ju falenderoj për zemërsisht, për mundësinë që na krijoni vazhdimisht duke na ftuar për festa, për aktivitete, për gjithë organizimet që bani. Unë e uroj çdo të mirë për ju, për gjithë komunitetin, jo vetëm pukjan, po marë kombëtar, që të keni gëzim dhe festa gjithmonë. Mëzuar për Kurban Bajram, këtë fest, është nërë festa ma kërësore për komunitetin musliman, jeshtë të sakrifice dhe kërështimit njërëzorë, Ndaj Zotit, bezës ndaj Zotit. Paqe, begati dhe harmoni, paqe të adjetët. Mërësi ju. Ashtë një ditë e gëzume sot për mua si kryetari bashkisë. Një gëzume që është, pa që bërë, që është do e të rrë. Ashtë një ogur i mirë, po e fillojmë edhe me një me urimet më të mira për të fest, për Kurban Bajramin, që gjdo besimtar musliman këtë besimin, harmonin, edhe humanizmin. Ate që ju edhe unë si kryetar bashkije, do të kemë ndaj gjilve, por edhe braz lagimi, si që kena thane ma për para, mes dy besimeve, mu dhe mbaje që ashtë sa do tjena braz lagum, për me pas ndare mes besimeve, do tjetë ogur i mirë edhe bashkëpunimi shumë i afërt edhe me ju, që që urimet matë mira për besimtarët musliman, Zoti Bekoft, Përshëndetje në kryetar bashkije dhe në emër të kryetarit bashkisë Zotit Filcuri,
Dhe ne me gjitha tyre që përfaqësojnë banorët fushashit, ju urojmë zuar të festë, paqja dhe gatia mbi zotërof të shpirtit tuaj, qoftë një vit të bekuar për gjithë juve. Mirëse u gjetë në Myftinin. Mirëse. Frojma bashkëpunit tashmë shifet në komunitet, qoftë musliman, qoftë katolik, shifet qoftë marrëdhënie, qoftë takime, qoftë harmonia e ftesat e bashkëpunimi. Së ngjerë gjatë tjetër vetëm ju thonë gëzuar për shumë vjet, mërsi i fat, ju familjarisht edhe gjithë besimtarë musliman të Pukës dhe në gjithë Shqipërinë. Urë kjo fest jetë e bekat, për ju, familje tuja, gjithë musliman dhe katolik, sepse ne kena ashtu që ka thëmë që është fishta, i kemi gjithë fest dhe kemi gjithë përbashta, si jemi një. Kështë që përkëtej nga rastit të gjithë besimtarëve, gjithë fëmijëve të shamirëve të komunitetit musliman gëzuar, mërsi e të mirë dhe kjo fest që është e bekat për çdo familje besimtare. Natyrisht nuk mund të ri pavërmendur gjithë rolin tuaj si Myftin, së bashku me bashkëpunëtor të unë këshillit të Myftinisë dhe me antarët e këshillit të Myftinisë për punë jashtëzakonshme që vënë në mbrojtje të shtresave nevojë, në ndihmën konkrete që jepni shtresave nevojë, por edhe në mënyrën e bashkëpunimit institucional dhe ndërthurjen e shkëlqyrjes që bëni edhe në institucionet publike dhe jo publike, po ashtu edhe në institucionet fetare të komunitetit katolik të tjerë më radhë. Kështu që është një merit e juaj që të po forcojmë vazhdimisht vit pas viti.